zou zeker een uitje weer kunnen ze pakken. Informatie heb ik niet hoor, sepse Roballk is mijn squadra shumë të mirë. Që një më kotë është në ekipet e kërësusit e menadët. Kështu që merë një vlerë të jërë zakonshme, duke patë për asyqë edhe skuadra tjera që në ndjekin kanë marë pikë. Kështu që merë një rëndësi veçantë. Përse për këtë lojës, mendoj që ndërtuam me shumë kujdes neshe, duke mbrojt lartë, në si që e patë dhe ju, dhe në mënyrë më të mirë, sidomos dy mesfushorët e qendrës, të avancuar, presuan lart dhe nuk e lënë kundërshtarin që të krijonte atë sekondë me topin që ka në bagazhin e vet. Mundet pjesën e parë ta kishim më të kalosh në avantazh, gjithsesi në pjesën e dytë arritëm që ta menaxhonim lojën dhe marrëm një pikë shumë vlefshme. Mos ndoshta edhe fitore e Bylysit para disa ditësh gjoi që ekipit ndoshta më shtun të këndeshë dhe pikë kishi kënaqje për vetë pozitë të klasifikimit. Unë nuk i lidh me njërën tjetrën sepse ne do të shohim që do të grumbullojmë sa më shumë pikë. Kampionati është i gjatë. Nëse skuadra e Bylysit fitojë në Korçë, nëse mund të fitojë atje në Shkodër, nëse mund të fitojë tjetër, kështu që ne të shohim punën tonë, do të grumbullojmë sa më shumë pikë për të larguar fundit që nëse nuk e kujdesshëm, rrëshqet dhe hyn presion. Kështu që në këtë aspekt them që kjo pikë në Limoj është pikë me shumë vlera, nga 6 shkon 7, jemi hap më lart. Kështu që jemi kënaqur.